Por do rikthehemi të flasim për tjerë zhvillim për sportiva, zhvillime sportive, ku kombëtare shqiptare peshngjitjes ka shkëlqyer në garën e Qatar Cup Grand Prix, event kualifikues për lojet olimpike që do mbahet që mbahet në Doha, ku ka arritur të fitojë plot 6 medalje me sportistë. Por ajo që është më shumë rëndësi është fakti që Briken Salja, kampioni jon, është kurorzuar dhe është ngjitur në pod duke marrë medaljen e bronzit në peshën 81 kg atje ku i garon, ndërkohë që Erkan Qerimaj është renditur i katërti, pra një rezultat shumë i mirë për Shqipërinë, por ajo që e thash është me shumë rëndësi që kampioni jon rikthehet sërish në medalje.